ka nisur hetimet më të detajuara për rastin e 4 vjeçares, e cila vdiq në qendrën klinike universitare të Kosovës gjatë trajtimit. Radio televizionit Dugagjini kishte raportuar që dyshoi se ndjera ishte kështrajtuar fizikisht. Nga komuna e mohojnë që kishte prova fizike, e madje edhe deklarimet e prindve të ndjerës për dhunda i saj. Si pas mjekut, pra, thashe dhe jarë të vizitës së parë, nana nuk ka tregu që është fëmija i rrehen. Nana ka thonë që kemi pru me zjami, është vizitu, është kontrolu, një gjë që shijet gjatë askultimit të mushkrive, nuk jenë vrejt sheja, si pas raportit të mjekut, par, po edhe të mjekut dytë që nuk ka vrejt një shaj të pjesa e gjuksit, si që thotë edhe nana. Me gjithat, prindrit mbajnë të njëjtin qëndrim. Ja i erajnë e qika, aty po thojnë, edhe atë ditë ku kesh me mua qikën për që ka vdek, erajnë, no. Po tash nuk pedi sa hi dhe se të mvinë letrat. Se të mvinë letrat, pek qy, shau ka bohët, jo po po. Kina full edhe atje, edhe në spital, edhe në policie, edhe shoqja din ma mirë. Ndonë se televizioni mëson se obduksioni ka përfunduar, prokuroria nuk ka pranuar ende raportin e Institutit të Mjekësisë Ligjore. E vazhdim të hetimeve, e mbështetje për familjen, ka garantuar edhe udhëheci i dikasterit të shëndetësisë, Arben Vitia. Edhe jam këtu edhe për të siguruar se çfarë do neglizhence, probleme që mund të ketë ndodhur, qoftë në trajtim apo diçka tjetër, do të hetohet me seriozitetin më të madh edhe do të merren masat më tashpra adekuate ligjore ndaj secilit që raportet mund të tregojnë që ka ndodhur një gjë të tillë. Gjatë ditës, familja është vizituar edhe nga zyrtar komunal e social.